një studim vijues I kryer nga një analist në Institutin e Teknologjisë arriti në përfundimin se shoqëria ishte në rrugën e kolapsit në vitin 2040. Qytetërimet e përparuara njerëzore kanë ekzistuar në rastin më të mirë për 10.000 vjet. Në atë kohë shumë perandori të mëdha u ngritën nga hiçi dhe u kthyen në asgjë, duke lënë pas shumë objekte dhe arkitekturë të shkatëruar. Ndërsa është e vështirë për historianët të thonë përfundimisht se faktorët përcaktues që kanë qenë shkaktar prirën të ndahen në katër kategori të mëdha: çështjet politike, sociale, kulturore, mjedisore dhe gjithashtu çështjet ekonomike. Çdo qytetërim është shkatëruar përmes një kombinimi të këtyre katër faktorëve. Disa ishin pothuajse të menjëhershme. Qyteti I madh I Pompejit u shkatërrua pas një shpërthimi, ndërsa disa të tjerëve ju deshën disa javë. Perandoria Azteg u shemb pas 93 ditësh rezistencë kundër spanjollëve, ndërsa disa kombeve ju deshën shekuj. Qytetërimi ynë modern është më I madh dhe më I njohur, qindra mijëra herë më I pasur dhe më I avancuar se sa mund të kishin imagjinuar edhe perandoritë më masive të historisë. Ne po jetojmë një nga periudhat më paqësore në historinë njerëzore. Kjo ka qenë fal një kombinimi të teknologjisë, arsimit dhe bashkëpunimit global. Krahasimi I ekonomisë sonë moderne globale me ato të perandorive më të mëdha gjatë historisë është në të vërtetë thjesht çesharak. Çdo individ sot posedon një telefon inteligjent që u jep luksin të navigojë në internet. Cilat metrika të matshme po shikonte Instituti I Teknologjisë për të përcaktuar se bota po shkonte në një drejtim të mirë apo të keq? A është në të vërtetë diçka për të shqetësuar? Studimi I Institutit të Teknologjisë përcaktoi kufijtë e eksperimentit të burimeve. Një popullsi e madhe natyrisht do të kërkojë më shumë burime, ushqim, ujë e gjithçka, por një popullsi më e madhe gjithashtu do të çojë natyrshëm në më shumë rrisi. Por kjo është bota reale, asgjë nuk mbetet e njëjtë, vetëm sepse është më e lehtë të modelosh në këtë mënyrë. Parashikimi I së ardhmes është jashtëzakonisht I vështirë dhe pothuajse I pamundur, nëse nuk marrin parasysh pothuajse çdo variabël sipas ekonomistëve të njohur. Dhe kjo është ajo që bota u përpoq të bënte. Ideja ishte që gjithë këto variabla ishin shumë të rëndësishme për ruajtjen e stileve moderne të jetesës që ne gëzojmë sot. Rënja e nivelit të lindjeve mund të çojë në plakën e popullsisë. Një popullsi në plakë do të ushtrojë më shumë presion financiar mbi punëtorët e rinj për të përkujdesur për të moshuarit, qoftë drejtpërdrejt, duke kujdesur për ta në shtëpi ose në mënyrë indirekte nëpërmjet taksave për të financuar skemat e pensioneve dhe kujdesin për të moshuarit. Ky presion financiar do thotë që punëtorët e rinj do të kenë më pak kohë dhe kushte më pak optimale për të krijuar një familje të tyre dhe bota do të vijojë të mbetet me rënje të mëtejshme të lindjeve. Gjithë këta faktorë individual janë shumë të rëndësishëm për mënyrën se si jetojmë dhe punojmë sot. Një rënje e popullsisë çon në një rënje të prodhimit të ushqimit, apo një rënje në prodhimin e ushqimit çon në rënje të popullsisë. Në disa simulime ata do të supozonin se inovacioni mbetet me një ritëm konstant dhe produktiviteti I punëtorëve vazhdon të përmirësohet me ritmin që ka qenë aktualisht. Ndër të tjera, ata do të supozonin se inovacioni teknologjik vazhdon të ndërtohet në vetvete, që do thotë se gjëra të tilla si mbledhja e burimeve nga hapësira ose rritja e ushqimit në laborator bëhet I mundshëm përmes përparimit teknologjik. Për 5 dekadat e fundit fuqia kompjuterike është dyfishuar afërsisht çdo 2 vjet. Teknologjitë premtuese si llogaritja kuantike mund ta zgjidhin këtë çështje dhe të vazhdojmë të fitojmë akses edhe më të madh kompjuterik, por përsëri mund të mos jetë, dhe ky është vetëm një shembull. Inovacioni teknologjik ishte vetëm një variabël që studiuesit e këtij raporti morën në shqyrtim. Ata gjithashtu përdorën modele që supozonin nivele më të ulta të lindjeve, nivele më të larta të lindjeve, norma më të larta riciklimi, më shumë zbulime burimesh, nivele më të larta e nivele të reduktuara të tregtisë globale. Në thelbu përpoqën të japin llogari për çdo rezultat që do të ishte I mundur me një kombinim realist të faktorëve në këtë model ekonomik. Më pas, ata vlerësuan mesatarisht trajektoret e 5 faktorëve vendimtar për të përcaktuar se ku do të përfundonte njerëzimi. Nga një sër modelesh me variabla të ndryshme çdo herë, ata morën një sër rezultatesh të ndryshme, por të gjithë ata kishin një gjë të përbashkët, që treguan një rënje të ndjeshme rreth vitit 2040. Sigurisht është e pamundur të adresohen të gjitha rezultatet e mundshme që u modeluan. Rezultati I parë dhe potencialisht më optimist u quaj skenari teknologjisë gjithpërfshirëse. Ky është një model ku ne vazhduam të jetonim siç jetojmë sot.
por teknologjia përparoi mjaft shpejt për të siguruar që kapaciteti ynë produktiv të ishte në gjendje të vazhdonte me njerëz të rinj që lindnin vit pas viti, që kanë nevoja bazike si të ushqehen, të strehohen dhe të vishen. Modeli ende parashikon një rënje të ndjeshme të prodhimit të ushqimit, të shkaktuar kryesisht për shkak të ndotjes së rrugëve ujore dhe keqpërdorimit të tokës së punueshme, por që adresohet nëpërmjet inovacionit teknologjik. Popullsia fillon të bjerë rreth vitit 2040. Kjo është për shkak të tendencës natyrore të popullatave më të pasura, më urbane, për të pasur më pak fëmijë sesa njerëz që vdesin nga uria për shkak të mungesës së ushqimit. Në këtë model prodhimi industrial arrin kulmin dhe më pas bie, gjë që normalisht do të tregonte standarde më të ulta jetese. Përdorimi më efikas i burimeve do të reduktonte ndotjen. I është quajtur skenari botës së stabilizuar, është se çfarë do të ndodhte nëse bota thjesht do të ruante shkallën e saj aktuale të inovacionit, duke investuar gjithashtu shumë në gjëra të tilla, si burimet e rinovueshme të energjisë dhe proceset e riciklimit të materialeve. Përsëri, ky model është bërë përpara se ndryshime klimatike të konsiderohen si një faktor shkaktar. Kështu që kur flasim për riciklimin dhe burimet e rinovueshme, ne i shpërfillim plotësisht eksternalitetet e tjera si emetimet e karbonit. Ky skenar i stabilizuar i botës duket shumë i ngjashëm në shumë mënyra me rezultatin gjithëpërfshirës të teknologjisë që kemi eksploruar më parë. Studimi i Harrington në vend të kësaj sugjeron se rruga në të cilën jemi në të vërtetë përfaqëson më së miri atë që studiuesit e vitit 1972 e konsideruan si modelin që nxjerr në pahë një kolaps. Ndotja vazhdon të rritet në mënyrë eksponenciale dhe gjëra të tilla si riciklimi i materialeve të zakonshme nuk bëhen kurrë të qëndrueshme ose të subvencionuara mjaftueshëm. Prodhimi industrial arrin një nivel më të lartë. Mungesa e punëtorëve të rinj zvogëlon prodhimin industrial që pengon më tej prosperitetin ekonomik. Kapaciteti i burimeve gjithashtu zvoglohet, gjë që redukton përsëri më tej prodhimin industrial. Nga të gjitha llogaritë, kjo është ajo që ne do ta konsideronim një kolaps të plotë të shoqërisë. Shkalla jonë e inovacionit mund të mos jetë e mjaftueshme për të shmangur këtë lloj kolapsi. E mira do të ishte që kushtohet shumë më tepër vëmendje kërkimit dhe investimet në teknologji, që ndoshta mund të na shtyjnë nga skenari i fundit i botës.